Kryetari Bashkisë së Tiranës Erjon Velia e kërcënon me burg çdo që kapet duke vjedhur ujin e pishëm. Nga Akademia e Sigurisë në Sauk, ku punojnë si të policisë bashkiake, do të trajnohen për një shërbim më cilësor ndaj qytetarëve, Velia i drejtoi apelin e tij, së pari si për marrëzve. Ndaj unë duhet i bëj thirrje të gjithë qytetarëve, po sidomos atyre që janë biznesmenë që përdorin ujin e pishëm për të fituar para për biznesin e tyre. Paguajini. Paguajini sepse nuk do tolerohet më. Kanë filluar arrestimet e para të atyre supermarketëve që vetë bën milioner kur lën Tiranën pa ujë dhe deri në datën 28 shkurt pa asnjë detyrim dhe ndëshkim, çdo qytetar ftohet të shkojë dhe të lidhë kontratën me ushqyes kanalizimit, jo vetëm Tiranës, po në të 61 bashkitë e Shqipërisë. Ndërkohë kryebashkiaku u paralajmëroi për një tjetër aksion që do të nisë shpejti në Tiranë dhe ku do të jetë nevojshme ndërhyrja e policisë. Ka ardhur koha që ne në Tiranë kemi një diferencim shumë të qartë. Ku janë vendet që ti mund të bësh ahenge dhe mund të bësh gaugiu dhe ku është një vend tjetër që fëmijët duhet të shkojnë të flenë sepse vjen e nesërmja për të shkuar në shkollë. Edhe familja duhet të ketë një paqë. Kështu që kemi filluar një proces bashkë me Ministrinë e Mjedisit, bashkë me Udhëheqjen e Kryeministrit për të siguruar që në qytetet tona dhe këto hapësira, siç kanë filluar të transformohen hapësirat në qytet, për okupimin e hapësirës publike, të sistemohen dhe këto që quhen le të themi industria e arktimit, pa dëmtuar askënd, por duke i ndar zonat rezidenciale nga zonat pastaj që janë më shumë për arktim. Ua them të gjitha këto, sepse me shumë gjas, edhe pas këti aftësimi, ne do të përballemi me këtë mentalitet. Banorët e Tiranës sot, sipas kryebashkiakut, kanë më tepër besim se bashkia do t'ju zgjidhë problemin. Policia bashkiake tregoi Veliaj me rreth 36.000 ankesa në vit, përmes telefonatave dhe ndërhyn në rreth 700 raste në ditë.